Një I ri mbeti I vdekur dhe një tjetër u plagos rënd pasi automjeti me të cilin ulltonin u përplas me barrierat anësore të rrugës. Aksidenti ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit të së premtes në rrugën e Kombit, segmenti Milat-Morin, në afërsi të tunelit të Kalimashit. Viktime këtij aksidenti mbeti drejtuesi I automjetit tip Volkswagen Albert Shullani, 21 vjeç banues në Shkodër, ndërsa u plagos edhe pasagjeri shtetasi Christian Arra. Ky I fundit u dërgua me urgjencë për ndihmë mjekësore në spitalin e Kuksit, nga ku mësohet se ndodhet nën kujdes Desin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Siç shihet edhe nga pamjet, përplasja ka qenë fort duke sjell dëmtime të shumta të automjetit e përpasoi drejtuesi gjeti vdekjen e menjëhershme nga plagët e marra në disa pjesë të trupit. Ndërkohë policia e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, ku paraprakisht dyshohet se shpejtësia dhe përgjumja drejtuesit të automjetit është bërë shkak për përplasjen fatale me barrierat anësore të rrugës.